Me organizimin e drejtorisë së kulturës në Prizren dhe klubit të afaristëve të Prizrenit të ejtën mbrëma në Prizren, është organizuar një debat sqaruës lidhur me ligjin për njohjen për reformat dhe llojet e sponsorizimit, të cilat tashmë i ka marrë Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Në këtë takim prezantoi edhe Ministri Kujtim Gashi, drejtori drejtorisë së kulturës Ehat Oreshka dhe kryetari i klubit të afaristëve të Prizrenit, gjeqësisht eksperti për lëmi ekonomike Liman Aslani. Fillimisht para shumë të pranishmëve, Ministri Kulturës Kujtim Gashi ka folur për sfidat dhe përfitimet të cilat tashmë i ka sjell ligji për sponsorizimet. Ligji për sponsorizim ka kalu vitin e kalum në Kuvendin e Republikës Kosovës dhe me të marrë detyrën e Ministrit Kulturës, Rinisë dhe Sportit, i kam ndërmarrë disa veprime shpejta të sërët kanë për qëllim implementimin e këti ligji, sepse ligjit i kanë mungu aktet tjera në ligjore të sërët në është dashë si Ministri të jartë të mqysh ditët e dhe para kërë kemi marrë detyrën. Ne tashmë e kemi nxerë dhe një regulore të rejë, të cila e lecën mënyrën edhe formën e implementimit të këti ligji, dhe po ashtu kemi themelu edhe një komision i cili do të merret me vërtetimin e sponsorizimit, sepse do të kalon një filter kjo mënyra se si do të financohen tash e tutje qoftë pjesa e sportit, qoftë kultura dhe rinia. Në fakt, me këtë ligj pak më shumë ka përfitu sporti në raport me kulturën edhe me rinin. Ndoshta do të duheshte të ishte e kundërta, por si do të jetë kështu ka vendosë Kuvendi i Republikës së Kosovës në fund, në momentin kërë është aprovu ligji, sepse në fillim propozimet kanë qenë që sporti, kultura dhe rinia të financohen ose të sponsorizohen me 20%, kurse në momentet fundit është ndryshu një nënë dhe sportin e kanë lënë që të sponsorizohet me 30%. Si rezultati për kushtimi tonë në regullimin infrastrukturës ligjore, ne si Ministri e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kemi ndërmarë të gjitha veprimet e duhura që të inicojmë nxjerrjen e regulorës për përcaktimin e kriterëve, procedurave dhe formës për vërtetimin e sponsorizimit në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit, e cila është nënshkruar dhe është në fuqi, tha ai. Kemi vënë një hap edhe jemi në fazën kur do të fillojmë implementimin e këtij ligji. Sigurisht që do ta kemi në 6 mujor një lojt testit të qyshto, sepse për ertë parë kjo pëndodhë në Kosovë, edhe në shumë shtetet rajonet nuk kemi ndë një model se si ka funksionu. Me gjithat, ne kemi pas vetëm një qëllim, që sportin, kulturën edhe rinin të i pavarësojmë pak nga financimi i shtetit, sepse dhe tash gjithmonë barë kryesore e financimit edhe sporti, edhe kultura, edhe rinia, kanë betë të pjesa e qofte qeverisë ose në nivel komunës, nivel komunal komuna dhe kemi mendu që është mirë që sporti, kultura dhe njëtë të kenë sponsor. Jashtë shtetit dhe të financohen në njërë të pavarë, në që pasare dhe të fuqizohen, sepse shpeshe ka ndodhë sajë që është financu qoftë edhe nga qeveri ose nga komunat, pasare ka pasë në dështë kontrol të projekte, sepse ka thonë unë t'i kumbohen parë, tash du me të pashka e të bëhen se me ta kontrolu edhe projekte. Kurse drejtori i kulturës në Prizren me këtë rast Ehat Oreshka ka dhënë sqarimet e tija dhe për krajen që do të bëhet për sportin, kulturën, rinin dhe reklamimin e tyre. Në gjërë më tani komuniteti i biznesit gjithmonë që ka dhënë mjetët financiare klubeve sportive apo kulturore kanë qenë mjetët që nuk janë këthyër. Asë njerë të më dhënë janë kanë qenë si donacione. Këtë rast kemi ligjin për sponsorizimi cili në një mënyrë do të kthehet mbrapa komunitetit të biznesit dhe unë besoj që do të gjejmë për një gjuhë të përbashkët rreth komunitetit të biznesit dhe sportit. Unë inkurajoj komunitetin e sportit, sidomos këtë rast që do të jenë marrës i donacioneve që të jenë pak më aktiv dhe më efikas në kërkimin e sponsorëve, jo donatorëve, po sponsorëve, që të përmirësojmë edhe cilësinë. Se tash edhe me inkuadrimin e federatave në arena ndërkombëtare, tash edhe së shpejti kemi qenë dëshmitar që edhe ministria ka bërë kategorizimin e federatave, të që tash neve në takon, përveç masovizimit në takon edhe përmirësimi i cilësisë së sportit edhe kulturës në përgjithësi.
Derisa eksperti Liman Aslani duke folur për këtë leq pohoj se sponsorizimi në fushën e kulturës, rinis dhe sportit, komisioni duhet shpjeguar edhe për vërtetësin e dokumenteve zyrtare. Pasaj e kem fushën të realigjit, sponsorizimi thipën dhe pranohen për mes në mbështetjes financiare dhe materiale. Nuk është të thonë me dhonë veçpare, po ka mundësi me dhonë edhe në forma tjera. Qoth në mes dresave, qoth në përmes reklamave, krejt ato, edhe këto mund më bo dhe mënyrë grupore, jo vesh një individ, përsa mund më bo një produs, një threkthar, një asy, edhe me gjithë formën edhe modalitetin. Qëllimi dhënjes dhe pranimi i sponsorizimit gjithashtu rregullohet, përcaktimi i dhërusit dhe pranusit, për më thonë duhet mu ditë kush është dhërus, kush. Zbritjet e lejura, i rregullon ligji, veç për kulturë, veç rini dhe sport, evidentimi dhe kontrollimi i sponsorimit, do më thonë nuk ka vesh me dhonë, po dikush ka më morë edhe me evidentim edhe me kontrollim. Pasaj është aktivitetet e ndryshme në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit, i rregullon ligji cilat janë ato forma. Dokumenti kryesor edhe ky që i paraprin krejt kësaj me ligj është marrëveshja për sponsorizim. Edhe me rregullore është përcaktuar, po ligji e ka definuar më saktë. U tha se Prizreni duhet të jetë shembull i mirë që këtu të avancohet sporti, kultura dhe rinia këtij qyteti.